Një prodhues i djathit në zonën e Durrësit po shkon drejt falimentimit për shkak të gjobave të njëpasnjëshme që i vendos AKU dhe tatimet. Sipas prodhuesit Nazif Tivari, gjobat nga AKU janë vendosur për kapricë të ish drejtorit të autoritetit të kontrollit ushqimor, të cilin e kishte kundërshtuar gjatë një interviste televizive. Se fola në një emision televiziv, kom tha, për vajnë e palmës për proteinat, mas një dy javësh erdhën vun gjobat tu. Nu ceasul controlul, ceasul cu atât de nasi jo, pa șifsi le vizi în placa tu se ștu. Mund fund shkova ti ndu go drit se nuk ipsha dot makinës. Tha do flasësh ma tha, vetëm do të ngordhin gjoba, që un mos flas. Tivari ankohet se kontrollet në bazën e tij janë bërë nga veterinar dhe jo nga inxhinier bioteknolog dhe gjoba është e pabazë pasi veterinari kontrollon bagëtin dhe jo produktin e prodhuar. Tu vin veterinar. Veterinari duhet shkoj të kontrolloj shëndetin e lopëve. Këtu AKU-i duhet vinë inxhinier bioteknolog për të kontrolluar. I gjithë kalvari vuajtjeve me gjoba të papërballueshme për prodhuesin e produkteve të qumshtit, po ecoi Nazif Tivarin drejt falimentimit. 8 vjet në pension paguaj pension prapë. Gjoba, gjoba më dali në ndër. Ta shikoj dhe një herë tjetër kam bërë shumë shkresa për amnisti fiskale. Boj amnisti për lekët që vina ne, nuk boj amnisti për prodhusin, nuk boj amnisti për inxhinierin që ka marrë gjoba për dy fermerë këtu, me protokollu nga tatimet. Në qofë sa i knaqet që unë të mbyllë, le të knaqet, s'ka gjo do të mbyllë, dhe shpet do vini, do shikoni që unë jam mbyllë. Nazif Tivari është një ndër prodhuesit më të vjetër të prodhimit të djathit në Shqipëri, madje nga të paktët që prodhon edhe djathin mozzarella, por për shkak të ngarkesave me gjoba, ai tashmë është i gjunjëzuar dhe në pamundësi rikuperimi për të vijuar biznesin e tij. Tivari i bën thirrje shtetit që të rishikojë gjobat e vendosura, pasi për të janë të papërballueshme.